Siguria për jetën e pushuesve është një shqetësim serioz në vijën bregdetare gjatë sezonit të verës. Ndonë se jemi në mesin e korrikut, në pjesën më të madhe të plazhit mungojnë vrojtuesit e plazhit. Në vijën bregdetare të Lezhës, nga 240 stacione plazhit të licencuara, vetëm 100 prej tyre kanë vrojtues. Kjo sipas Federatës së Vrojtuesve është një shifër e kënaqshme krahasuar me vite më parë, por e pamjaftueshme për të mbuluar vijën bregdetare dhe për të bërë që pushuesit të jenë të sigurt. Megjithse bizneset e kanë detyrim ligjor mbulimin e plazhit me roje bregdetare, shpesh kjo neglizhohet edhe për shkak të shpenzimeve sezonale që kanë. Nga ana tjetër, problem mbetet mungesa e dëshirës të këtë rind për t'u angazhuar në një punë sezonale që nuk sjell përfitimet e pritshme për ta. E nga ana tjetër, ka një përgjegjësi të lartë, siç është shpëtimi i jetës. Nga fillimi i këtij sezoni turistike deri më tani në plazhin e Shëngjinit, ka patur disa raste shpëtimi dhe asnjë humbje jete.